Ministri i Brendshëm Serb Aleksandr Vulin ka bërë një deklarat në stilin e presidentit rus Vladimir Putin duke thënë se antarësimi i Kosovës në NATO është kërcënim ushtarak për Serbin. Njëjtë kishte deklaruar edhe Vladimir Putin për Ukrainën para se të niste agresionin e tij ushtarak. Vulin thotë se antarësimi i Kosovës në NATO përveç se kërcënon Serbin në kupton edhe anullimin e rezolutës 1244 dhe marrëveshjen ushtarake të Kumanovës. Kosova së shtet, s'ka ushtri, është problem politik për të paktën katër shtetet e NATO-s dhe s'do të ketë kapacitete ushtarake për një kohë të gjatë. Prandaj pse është e rëndësishme të bëhet antare NATO-s pa procedura dhe përmbushje të kushteve. Antarësimi i Kosovës në paktin e NATO-s është kërcënim ushtarak për Serbinë dhe asgjë tjetër. Duke antarësuar Kosovën në aleancën ushtarake të NATO-s anullohen rezoluta 1244, shfuqizohet marrëveshja e Kumanovës dhe të gjitha garancitë e OKB-s, por gjithashtu obligon të gjithë antarët e NATO-s që ta mbrojnë integritetin territorial të antarit të ri. A dyshon dikush që në këtë rast Kurti do të nguronte të sulmonte serbët veçanërisht në veri dhe të provokonte konflikte derisa Serbia të detyrohej të mbronte popullin e saj? Pyet Vulin. Si në njëjtë për të nisur agresionin e tij në Ukrainë ka përdorur presidenti rus Putin duke deklaruar se antarësimi i Ukrainës në NATO rrezikon Rusinë dhe do të ishte arsye që kjo e fundit të ndërhynte për të mbrojtur rusët në Ukrainë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.